ose ankondroza e qafës mund të jetë një gjendje vërtet e dhimbshme dhe frustruese. Nuk është e pashërueshme apo vdekjeprurëse, megjithatë është shqetësuese. Por e mira është se mund ta trajtoni atë me përbërës natural. Ne do t'ju japim mënyrën e përgatitjes të një ilaçi të thjeshtë që mund ta bëni vetë në shtëpi dhe që do t'ju shpëtojë nga dhimbja e kokës për 5 vite. Ajo që në revojitet është 10 lugë gjelle kripë me cilësitë e lartë dhe 20 lugë gjelle ullin të parafinuar ose vajlule dielli. Përgatitja. Nëse keni nevojë për ndonjë përpjekje të veçantë për ta bërë këtë ilaç shtëpiak, gjithçka që duhet të bëni është të përzieni së bashku ingredientet në një enë qelçi. Mbyllini mirë dhe brenda 2 ditëve do të keni një ilaç me ngjyrë të lehtë. Aplikimi. Aplikojeni ilaçin në zonën e prekur, preferohet në mëngjes. Fërkojeni në lëkurë. Nëse nuk mund të duroni presionin, filloni me 2 deri në 3 minuta dhe pastaj shtoni kohën e fërkimit në mënyrë graduale. Specialistët thonë se 20 minuta janë të mjaftueshme për fazën e masazhimit. Fshijeni ilaçin në lëkurë me një peshqir të lagur. Lëkura mund të acarohet pak. Aplikoni pudër bebesh për të lehtësuar këtë ndjesi të pakëndshme. Brenda 10 ditëve, ilaçi do të stimuloj qarkullimin dhe rigjenerimin e muskujve në kërce dhe në indet e kockave. Ju do të vini re ndryshime të mëdha brenda 8 deri në 10 ditë. Pas aplikimit të këtij trajtimi, dhimbja e kokës do të kalojë. Gjaku juaj do të qarkullojë në mënyrën e duhur dhe do të keni një shikim më të mpret. Trupi do të lirohet nga toksina dhe metabolizmi juaj do të arrijë pikun më të lartë. Pas masazhit mund t'ju merren pak mend, por përpjekja ja vlen. Do të merrni rezultate të mahnitshme dhe pas një efekt anësor.